Ndërkohë ka edhe një tjetër kategori shumë interesante që do ta keni në këtë edicion, Doku Kids apo jo për fëmijë. Po. Po gjithsesi Doku Kids futet në në besoj 15 vite të cilën organizojmë dhe do të përcjellet me një seri shfaqjes së filmave. Edhe këtu kemi disa bashkëpunime, kemi bashkëpunim me festivalin e mirënjohur Clermont-Ferrand dhe me festivalin e Hamburgut, të cilët kanë kuruar programe të veçanta për programin e Doku Kids, po përveç shfaqjes së filmave, kemi edhe një sër bashkëpunimesh me qoftë me Clermont-Ferrand, qoftë me Animadoc, dhe do të sjellim një numër të madh të punëtorive, punëtorive të cilët do t'i ofrojnë fëmijëve që ta zhvillojnë kreativitetin e tyre përmes krijimtarisë, përmes krijimtarisë, përmes tregimtarisë, domethënë duke i treguar tregimet e tyre në forma të animuara apo në formën stop motion, ata trajtojnë edhe tema të ndryshme, të rëndësishme. Do ta kemi edhe një bashkëpunim me Dokutekun që do t'i ofrojë një mundësi Doku Kidsit që të analizojnë një anëshmërinë brenda inteligjencës artificiale. Do më thonë, ka me pas edhe programe të ndryshme të cilat zhvillojnë mendimin kritik, mendimin analitik të fëmijëve, të rive. E ashtu që, do më thonë, Dokufesti shkon për te vetëm festivalet filmit dhe integron të gjitha elementet të cilat munden me integru në një festival filmit në mënyrë që të kryojmë një farë zhvillimi shoqënor të rinë.